Sheshi i Liria në Tetov sot gumzhinte nga zërat e fëmijëve. Me aktivitete dhe lojra të ndryshme u shënua 1 qershori, dita e fëmijëve, ndërsa këtu mund të shiheshin edhe programe dhe punëtori të shumta, si këndi i artit, këndi i dijes, ai muzikor dhe kreativ. Kena të vizatojmë ftyrën, krejtë kena, Lego, për të njërës ftyrën. Edhe për të lujt. Ma shumë njerë dhe ma shumë fëmi. Nga dy të qira, alaj për sa vivera i një dhe fjallë. Po, jena të nga që këta kalëm një. Se të alaj për sa vivera i një dhe fjallë dy të qira. Fëmi, loja, që gjana. Për këtë organizim u kujdes shoqata Më Mirë për Tetovën, nga ku Elmedin Abdullaj theksoi mungesën e ngjarjeve që do t'i afronin më shumë fëmijët mes vete dhe do t'i mbanin më larg teknologjisë. Kemi një mungesë të madhe për kështu organizime për fëmijët, e dini jetojmë në kohën e teknologjisë dhe të gjithë fëmijët duhet t'i mbajmë larg këtynve, do me thanë, mjeteve teknologjike, pra ndaj edhe ne vendosëm që të dërgojmë një mesaj që ka mëte për nevoj ky qytet, si për parqe për fëmi, si për kënde, për lojra për fëmi, ashtu edhe për aktivitete për fëmi, që të mund të së paku gjatë fund javës të mund fëmijët të dalin në ajer të pasër dhe të argëtohen dhe të shoqërohen ndërmjet vetit. Një qershorje ka origjinën nga Shtetet e Bashkuara dhe Kina. Në vitin 1925, konsuli përgjithshëm kinez në San Francisco mblodhi së bashku një numër të konsiderueshëm fëmijësh jetim kinez në festivalin e anijes së dragojt. Kjo rastisi të ishte në të njëjtën ditë me konferencën në fjalë. Festa e një qershorit filloi të festohet pas dy vitesh. Shumë vende të botës e kanë pranuar atë si festë ndërkombëtare të fëmijëve dhe realizojnë festime të cilat kanë si qëllim të arrisin vëmendjen në drejtim të mirëqenies së tyre.